Sot jemi në vendin ku kundër kandidati im për komunën e Çajirit më 2017 kishte premtuar se do të bëj një kopsht për fëmijë. Në të vërtet, në faqe 38-53, ai vetëm në 15 faqe ka 20 mashtrime e gënjeshtra për rikonstruime të shkollave, për ndërtime të bibliotekave, për meremetime të qerdheve dhe postierash edhe për ndërtim të dy kopshteve për fëmijë. Pa hyrë në detaje për mashtrime që i ka dhënë për shkollat e kopshtet e tjera, po ju a rikujtoj se në faqet 52-53, a i ka premtuar se këtu prapa nesh do të ndërtoj një kopsht për fëmi në vlerë prej 1.150.000 euro. Dhe ja, mund të shihni se si është gjendja. Këtu as nuk ka kopsht për fëmi, madje as shenja që kam filluar punimet. Këtu është njësoj si para 4 viteve. Ajo që mund të lexohet këtu është vetëm mashtrimi dhe gënjeshtra e Visarganiut. Prandaj, derisa jemi këtu dhe e shohim me sy tan mashtrimin, nuk mund të mos konstatojmë se njeriu që ka mashtruar për këtë premtim e ka emrin Visarganiu dhe njeriu që nuk na tregon se ku kanë shkuar 1.150.000 euro, po ashtu është Visarganiu. Qytetar të dashur, në Çajir mashtruesi nuk është anonim. Ai ka emër dhe mbiemër, madje pa kërkuar falje që ka gënyer, ai e dëshiron edhe një mandat. Por, ai që një herë mashtron, gjithë jetën mbetet mashtrues dhe nuk e meriton besimin e qytetarëve. Sidoqoftë, mos u dëshpëroni që dikush ka gabuar dhe ka votuar atë. Nga 1 nëntori, ne kemi shansin që në Çajir të realizojmë projekte reale, ndërsa mashtrimin dhe gënjeshtrën të shëndrojmë në histori të hidhur. Ju faleminderit.